Luft kundër informalitetit e kjo nuk do të ndalet për asnjë arsye. Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar se në fazën e dytë të këtij aksioni parashikohen penalitete më të larta që variojnë nga 5 milion lekë të vjetra deri në 100 mijë dollar, madje edhe deri me dënim me burg për shkelësit e ligjit, të cilët nuk japin kuponin tatimor. Deklaratat e tij, shefi i qeverisë, i bëri gjatë një tryeze me biznesin të organizuar nga dhoma e tregtisë. Kjo nuk është gjendje lufte mes qeverisë dhe biznes. Kjo është gjendje lufte në organizmin ekonomisë son, që grryhet prej 20 e kusur vitesh nga ky kancer që quhet informalitet. Penalitetet do të jenë më të larta, 5 milion lek të vjetra. Do të paguaj çdo pikë fundore shërbimi, shitje në pakicë, nëse kapet në kushtet e mos dhënjes së kuponit të dimor. Për çdo inventar që rezulton i trukuar, janë 100 milion, 100 mijë dollar. Dhe është vetëm një herë kjo mundësi. Pastaj duhet paguani avokatët. Kjo fazë nuk mbyllet me aq. Shefi i qeverisë paralajmëroi se nuk do të lejohet asnjë punëdhënës të mbajë punëtorë në të zezë. Një skllavërie e legalizuar me vite të tëra dhe të konsideruar si normalitet. Por inspektoriati, njësoj si edhe tatimet, do tjetë shumë më intensivisht në teren për t'i goditur, metastazat e këtij kanceri, kudo ku të shfaqet. Kryeministri ishte i prerë dhe për bizneset e mëdha dhe e grosistët kur tha se kanë afat të operojnë me kasa fiskale deri në fund të marsit të vitit të ardhshëm.